një temë e cila vërtet ka mjaft interes, pagat. Po sigurisht, sepse edhe sot mja është lajmi që u përgjysmua dhe koha në rëtil. Pra, në vënd të dy viteve që të arim të kemi pagën mesatare neto 900 euro, diku ke 102.000 lek të reja, do të kemi brënda një viti, kështu që gjykoj se është një lajmi mirë. Pavarësisht, çfarë do lloj fjalë naje me idenë që ka të bëjë me zgjedhjet që po na afrohen, zgjedhjet vendore, gjykoj se gjithnjë, nëse ke një premtim që nuk je shumë serios për ta mbajtur, atë premtim nuk e përgjysmon në kohë. Kështu që besoj se qeveria ka parë që i ka parat, i ka ato fondet mjaftueshme për të arritur pagën mesatare, janë 180.000 punojës, mos harrojmë në rëtil, për brenda një viti. Kështu që e thjesht e përshëndes, sepse e mendoj që është diçka serioze. Ndërkohë, kemi nga tabela e parë që na ka sjellë dhe regjia në kohë, shikojmë edhe rritjen e pagës. Pra është më e larta e viteve të fundit në rëtil, rreth 11% në krasime vetë një vitë përparë. Sa përfitojnë, për shumë? Paga mesatare, tani që flasim nga tjethe, nga 560 euro, shkon në 102.000 euro, brënda vitit i bie që çdo qytetar, nuk janë të pagët ata që kanë pagë mesatare, rreth mesatares, të përfitoj rreth 38.000 lek të reja në muaj, kështu që nuk është pak. Këtu kush përfshien? Administrata për shumë, apo me kategori? Si funksionon? Përfshien specialistët e administratës që e kanë aty tek mesatarja, kemi në nivel edhe të përgjeseve të sektorve, në nivel të ekspertve të administratës, mund t'jenë inxhinier në kompanitë SHA që i kemi shtetërore. Pra, është një gamë gjerë e qytetarve, ne i quajmë ta që marrin pagat mesatare, zakonisht shtresa e mesme, është ato që marrin pagat mesatare në administratë dhe pagat e lartë. Se ke bërë llogaritjen, 2025-ën 1200 do shkoj 1.200.000. Do shkoj 1.020.000 lek të reja të vjetra paga mesatare mujore. 380.000 lek të vjetra merr çdo qytetar me pagë mesatare më shumë brenda një viti. Kjo që tha kryeministri sot 900 euro paga mesatare nga 563. Praktikisht e ka përmendur më përpara brenda 2 vitesh, tani e ka brenda një viti. Kështu që kjo si thua edhe risia për t'u përshëndetur e këti njoftimi. Te kjo rritja e pagës mesatare në 900 euro, tani, si bëhet që jo vetëm letemi ata që punojnë në administratë, po dhe ata që punojnë private kanë të detyruar, për shumë, biznesi private ka të detyruar që ta qoj pagë mesatare për punojnë si të ka që sa thotë e veria? Drejt, në rrasë se regjena ndimon edhe me tabelen e dytë, neve pikërish këtë kemi analizuar. Privati mund të shikojmë tu kemi pagën minimale, pra edhe ata që, jo vetëm paga mesatare, por edhe paga minimale mendohet që do të shkojë brenda 2 viteve, brenda 2024-s, në 500.000 lekë të vjetra në muaj. Kjo konsiderohet një pagë e mirë. Nëse regjia sërish pas tabelës së dytë na lidh me fondin e pagave, që është tabela e tretë, tu shikojmë paga minimale e treta në rajon, tani që, domethënë pas 1 prillit, pra është një shenjë pozitiv, po. Mali i Zi i rriti fort. Janë 600.000 banorë, kështu që kishin mundësinë pra. Jo, arkitekti është ky që u zgjodh tani president, Milatovic, ishte. Po ishte ministër i financave, në mos gabojmë. Kështu që tek financat është gjithçka. Prandaj edhe unë e mirë pres. Po, është e vërtetë që tonë tënden edhe timën bashkë. Po, është e vërtetë që rritja e pagave që u bën Mali i Zi e pagës minimale dhe asaj mesatare ndikojnë në atë që quhet borxhi, që rritja e borxhit publik. Sigurisht, borxhi publik ka të bëjë më shumë se sa të rrisësh pagat e qytetarëve të tu i dashur në rëtil me investimet kapitale që ti merë, me parat që merë borxh në mënyrë që të bësh një autostrad. Dhe unë e di që Mali i Zi ka marë shumë fort borxh me 100 milion euro dhe kjo është arsyeja kryesore pse ju rrit borxhi publik këti vëndi, që është vëndi vogël, por ama mirë i zhvilluar. Sepse pam që kanë pagën minimale më të lartën në rajon dhe ndër pagat mesatare gjithashtu më të lartën në rajon. Në rrasë se shikojmë edhe tabelën e 4, aty do shikojmë pas pak, fundit të pagave, atë që deshe, atë që deshe, nëse më lejon, vetëm përgjigje pyetjes tënde. Shiko se si janë rritur pagat në sektorin privat. Pas shtysën e pagës minimale të rritur në 1 prill të këtij viti. Shikojmë që kemi nga 14.3% rritje në tregti, pra gjithkush që punon në sektorin privat në tregti, dhe nuk janë pak, janë shumë, deri tek agjensitë e udhëtimit, shikojmë që kanë rritje.
Pse e bëri sektori privat? Se po i ikën njerëzit në ti. Po e bëjnë nga halli. Mbaj, e bëjnë nga halli. Si tu ashtë ulin pak nivelin e fitimit që marin, në mënyrë që të kenë njerëzit në punë. Sepse e din që po si mbajt e njerëzit në punë, u ikën dhe aji pak fitim që do të ngelet pastaj. Kështu që kjo është arsyeja kryesore pse kemi edhe sektorin privat që është në ato nivele me sektorin shtetëror. Por tek ne të mos harojmë, gjithnjë pagat i ka rritur me nismë sektori shtetëror. Duhet ishte e kundërta, duhet ishte sektori privat që të kishte rroga më të mëdha për ta detyruar shtetërorin. Tek ne ka ndodhur e kundërta. Në radio dje, në makinë po dëgjoja që okay, kjo rritje e pagave po do na thoshte dikush që do na rriten edhe çmimet, do na shkoj qepa thoshte mbi 5000 lekë. Jo, nuk ka të bëj. Ajo do të jetë thjesht abuzim, sepse në rast se ty të rritet si pagë mesatare, paga jote me 28 deri në 30%, flisim pikërisht për ato shifra që tham, 350-380.000 lekë të vjetra në muaj, ty nuk do të rritet me 20% të çmimi. Çmimi mesatar në treg nuk mund të shkojë 20%. Kjo është abuzimi tregtarëve. Do ishte abuzimi pas. Dhe këtu duhen pastaj ato mekanizmat e kontrolleve, gjithë inspektorët që t'jenë në teren. Sepse në rast se do kemi rritje të pagave, e vetme gjë që mund të ndikohet dhe i diku, po jo me atë masë, pra jo me masën 15-20%, si që qeveria brënda një vite planifikon 180.000 punojësit e sajtë, administratës publike, tja urisi, kujt më pak, kujt më shumë, sepse bëjt fjarë për pagat mesatare, nuk është se pagat më të larta drejtorëve do të rritën. Mendohet që kjo rritje do të shkoj për rritjen e konsumit të tyre, por nuk është se do shpenzojnë për ushqimet po kaq dhe atë rritje do t'ja uhan tregtarët me shumicë dhe tregtarët me pakicë të ushqimeve kryesore. Jo, kjo nuk do të ndodhë. Paga mesatare në qytetë duhen 700 milion euro. Atëhere, këtu është arsyetimi pse qeveria është kaq e sigurt që brenda një viti mund t'ia përballoj të 180.000 punojësve të saj të sektorit të administratës publike, i dashur Nertil, 900 euro shin. Ku do të gjejë qeveria 700 milion euro? Se shumë janë, a? Janë vërtet shumë, por ajo ka disa burime. E para është inflacioni i lartë. Në të kujtohet, vitin e kaluar e mbyllën me 580 milion euro suficit. Para më shumë se sa planifikimi për shkak të inflacionit i lartë. Ne dim që kjo inflacioni i lartë është edhe këtë vit. Kështu që një 380 milion euro, 700 milion i duen. Po misë që e ka shumë, 180.000 punojnës, do më thënë total që do i shkoj paga 900 euro. Nuk do është se të gjithë do u shkoj 900 euro, se jo të gjithë e kanë pagë mesatare. Po qa do ketë indeksimin pasaj? Ka prej këtyre edhe me pagë minimale, ka dhe me pagë të lartë. Por, në të rësi, pjesa më e madhe do të kenë këtë rritje që thamë. Pra, nga 250.000 të vjetra, një çerek milioni, deri në 380-400.000 lek të vjetra, rritje reale brënda një viti në pagat e tyre. Kuptohet që pagat minimale do të kenë një rritje më të ullët, e thamë, aty kenë 100.000 lek më shumë. Pagat e larta do të kenë një rritje shumë të ullët krahasim me bazën e tyre, se e kanë tashmë të lartë. Për shembull, në rast se një drejtor, dashur Nertil, në administratën shtetërore, sot merr 1.500.000, nuk është se do marri 20% më tepër. Ja, e kuptoj, se bëhet ai që quhet indeksi. Ai mund të marri 80-90.000 lekë më shumë, edhe me këtë rritje në tërësi të pagës mesatare. Kjo është logjika pasaj. Kështu që pjesa kryesore është pikërisht ajo që tash suficiti që qeveria është e sigurt do të marri edhe gjatë këtij viti dhe gjatë vitit të ardhshëm për shkak të inflacionit. Kemi edhe tabela tjera. Po. Okej, regjia. Mund të shikojmë tabelën e fundit. Pra ja ku i kemi si ashtu. Faleminderit regjis. Suficiti i pari që fam 470 milion euro vetëm këtë vit, 380 që e përmendëm për vitin e ardhshëm. Fiskalizimi, të mos harojmë, është kudo ku neve japin tashti edhe si të vetë punësuar, edhe si profesionist të lirë, neve kemi gjithë një faturën online. Nuk ke ku shkon, dashur Nertil, pa faturën online. Jo vetëm bizneset e mëdha, e kanë dhe bizneset e vogla. To që, prandaj ky fiskalizim të jep shumë më tepër. Paske bërë dhe një pyetje të bukur, pse qeveria po na rrit pagat? Ah, atëherë më qëndro aty. U kujtua, po populli thot më mirë vonë se kur, u kujtua që nëse do që qytetarët e sajt mos ikin masivisht larg vendit, nëse do që nga 100.000 vet, ne të mos e kemi rritjen e ikjes nga vendi jon tre herë më të lartë se sa që kanë Malazest, apo Maqedonësit e Veriut, apo Sërbët, duhet të rrisi pagat. Këtë e kuptojë. Kjo është krye arsyeja. Arsye të tjera, paga më të larta, qytetarë më të gëzuar, pse jo të votoni edhe për partinë e qeverisë që kemi sot mbi kryer më 14 maj. Edhe kjo nuk është arsye e vogël, edhe pse vetë qeveria thotë që
nuk është e vërtet kjo, unë do ja uris edhe në një vit që nuk është elektoral, siç është viti i arshëm. Megjithatë, gjykoj se edhe aty njoftimi që u nxitua ta japi tani është pikërisht edhe një arsye elektorale. Paga më të larta, më shumë para për skemën e pensioneve. Kjo unë gjykoj se është e mira afatgjatë, sepse kemi skemë shumë të dobët. E di ku doja të ndalje pakus është me interes. Ma kthe dhe njëre gjatë lutem rritjen e pagës minimale, këtë, o tabela 2 o tabela 3 ishte. Po. Pra, o tabela me numër 2 o tabela me numër 3 që është paga minimale. Në qoftë se do të rajonit e ke 300. Jo, 200 duam këtë të Shqipërisë. Tabelën e dytë lutem atë. Atë, tabela numër 2, se kush janë ata që përfitojnë? Pra, një sanitare nuk do të marri më. Ja ku e kemi. Ai, ja kjo është. Atëre, pas një viti, sanitaria që sot merr pagën minimale 400.000 do e marri 500.000. Pra, në çdo rast do e marrin 500.000 lekë. Do marrin 100.000 lekë më shumë. Ai që punon security për shembull, ai që punon në rroje, rrojet e ndryshme, si magazinave shtetërore apo të ndërtesave shtetërore, e kanë sot pagën minimale 40.000, do marrin 50.000, pra 500.000 lekë. Kjo është detyrueshme edhe për biznesin. Për biznesin është aty, në të kujtohet, kemi patur dhe atë rastin fatkeq të një sulmi të një televizioni tjetër privat dhe kemi parë që roja që humbi jetën paguaj me një pagë që ishte më e pakët se sa vetë. Tani me këtë ndryshim, pra, ç'a ndodh? Do të ndodhi kjo që do të rriten shumë fort kontrollet, sepse dashur Nertil vërtet në shtet nuk e lëviz dot, sepse shteti e deklaron edhe sigurimet shoqërore, edhe sigurimet shëndetësore. Privati e ka në dorë. Privati ja je ti si përmarrësi im dhe më thuaj, dashur Fatos. Ka mekanizma. Po. Për shembull, ai që ka një kompani security ti i heq licencën. Pikërisht. Ka e gjen po të duash, ë? E mora si shembull. Qeveria e ka plepurin me qerre. Kështu që është mirë që qeveria tani që po e rrit gradualisht pagën minimale të forcojë kontrollet, sepse këto filma, quajmë filma në kuptimin jo të mirë, me konotacion negativ, sfond negativ, këto dredhi ndaj detyrimit për të patur fonde në pensionet tona të përbashkëta, dëmtojnë të ardhmen tonë, një ditë edhe neve do dalin pension, edhe të ardhmen e fëmijëve tanë. Kjo është arsyeja kryesore, mendoj unë, pse rritja e pagave ushqen shumë fort, sepse rriten paratë e kontribuesve në skemën e pension, sigurime shoqërore. Ok, mirë, Fatos Zhosholi, unë të falenderoj për gjitha këto shpjegime që janë shumë interesante, sidomos për pagën minimale, po ishte dita, ishte dita mesatare, sepse okay. Janë au përgjysmua koha kur do shohim rrogat tona më të rritura. Mirë, ne do të shkojmë tani, do të ndjekim deklarat pak momente më parë dhe nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike.